Mbledhja e përbashkët midis qeverisë shqiptare dhe asaj të Maqedonisë së Veriut prodhoi 21 marrëveshje të firmosura për të thelluar më tej bashkëpunimin tregtar në fushën e sigurisë apo shëndetësisë. Ministrja Belinda Balluku veçoi memorandumin në sektorin e energjisë, që do të shërbejë për të lehtësuar efektet e krizës për të dy vendet. Kemi nisur një projekt shumë ambicios, që njësë si një projekt kombëtar dhe ka të bëjë me gazin e lëngshëm amerikan, i cili do të vijë në portin e Vlorës, por sot ky projekt është kthyer në një projekt rajonal. Kemi arritur që të gjejmë mundësi për bashkëpunim edhe në këtë projekt. Një projekt i cili përveç gjenerimit të energjisë që do të bëjë përmes termocentralit të Vlorës, ka si synim injektimin e gazit të lëngshëm edhe në tubin transmetues të TAP, çka e kthen rajonin ton në një hap shumë të rëndësishëm për shpërndarjen e gazit të lëngshëm dhe jo vetëm të prodhimit energjetik. Një tjetër marrëveshje lidhet me ndërtimin e portit të Thatë në Strug, apo edhe për vijimin e projektit për ndërtimin e autostradës korridori 8, duke kërkuar mbështetje financiare dhe nga Bashkimi Evropian. Korridori 8 të inkludohet në core network të Bashkimit Evropian, duke na dhënë kështu mundësinë që të fillojmë dhe të aplikojmë në thirrjet e ndryshme për sa i përket financimeve. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do të bashkëpunojnë edhe në luftën kundër krimit të organizuar, duke ngritur task forca të përbashkëta për të goditur grupet kriminale. Po ashtu në sa i të marrëveshjeve të firmosura mes dy vendeve do të njihen licencat e profesionistëve të shëndetësisë dhe do të lehtësohen barrierat në fushën farmaceutike.